Mirë, jemi rikthyer sërish në studio. Këtë herë do të shkojmë të ndjekim se çfarë thon yjet. Me ne është si çdo ditë Jorgo Pulla në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Jorgo, mirëmëngjes. Përshëndetje, përshëndetje Antela. Përshëndetje. Do flasim për sa përket ditës së sot me data 22 nëntor të 2022. Juve të shenjës së dashit, bëni pa kujdes në ekonomi sot. Nëse do t'ju jepet mundësia për të bërë disa biseda, biseda të rëndësishme, a na shkaloni për ditë tjetër? Jo se është ditë martë, keq kuptohemi, por me qëse një katërkëndësh që bën Marsi me Jupiterin, nuk është fort e leverdishme nga ana juaj për mbyllje një kontrate. Prandaj unë ju them. Por gjithsesi, bëni pa kujdes në punë. Çështja shpirtërore lidhet që kanë bërë me ujor dhe me virgjire sheshidale, me gafore dhe me bricjap është e mirë, por kërkon më tepër punë. Kurse bashkim familjar është me akrep. Juve që se demi duket se ditë e sot me ditë e mirë, ditë e përshtashme për një smatëreja, përshtashme për karjerën tue, se qështje pune keni juve atë ndikimin dhe ekonomin, por duke se jeni dhe një zhvillimi të ri. Kjo do thot ekonomi të zhvilluar, kjo do thot mundësi të rejë, do të keni mundësi punësimi për juve të papunës, se jeni në priti për një pune, e shumë, e kështu me radhë, janë gjërat mjaft pozitive për juve të shenjës së demit. Në çështje shpirtërore, kujdes me ujor dhe me luansa mund të keni grindje, kurse me peshore dhe me bricep është favorit, do thosha, por keni pa kujdes me bricep, se bricepët edhe diçit të dytë mund të keni një hasë disa probleme të vogla, por do t'i zgjidhni. Binjakët duket se kanë kohën dhe momentin tani të ecin përpara, sepse Merkuri në shigjetar bën që t'ju ndihmoj shumë juve se juve shigjetarët kanë përballë. Dhe kjo është një moment shumë pozitiv për juve në një çështje shumë të rëndësishme, një çështje që ka të bëjë me punën, ka të bëjë me karrierën, ka të bëjë me takime të rëndësishme, ka të bëjë me shumë gjëra të tjera, një lidhje të rëndësishme në dashuri, një kthim nga e shkuara. Pra janë shumë gjëra që do të ndikojnë pikërisht në këtë ndikim. Pra në këtë periudhë, është periudha më e mirë e mundshme për juve që është binjakëve, por megjithatë, është dhe koha perfekte që çdo gjë shkon mbar, çdo gjë e zgjidhni ashtu siç juve dini të zgjidhni. Në lidhje me çështja shpirtërore, lidhjet me bricap dhe ujor është idealja, me peshk dhe me dem, bëni pa kujdes. Gaforia duket se është në një periudhë të mirë, e ka kontaktet që do të bëjnë me persona kyç në punën e tyre. Është një moment tani mjaft i mirë sepse e zgjidhin një konflikt që kanë pasur më parë ose i diçka që mos ishte ajo që të prisni juve, por ka dhe diçka shumë të madhe në lidhje me disa ndryshime. Ndryshimet janë të pasur në lidhje me punë, lidhje me takime, lidhje me persona të tre që do të keni ndihmesa, dhe gjitha këto ju bëjnë të ndiheni mirë me veten tuaj, mirë me të tretët, mirë me gjërat që do të keni e disa angazhime të reja që keni tani, është një moment shumë pozitiv për ilë qështë e gaforës. Në lidhje me qështje që shpirtërore, lidhjet me gafore, akrep është i dalë, me, kurse me dashë bërë pa kujdes. Për Luana duket se tani është një ko e përshtashme një periud e mirë, një periud që rezaton, një periud e rëndësishme në fushën e karierës dhe punës, në fushën e biznesit të dashurisë, apo gjërave të tjera, kjo është një moment shumë pozitiv, një moment që për juve mund të jetë diçka e madhe, diçka ideale, dhe zhvillimet e reja që do të keni tani tutje, sepse varet nga zhvillimet dhe nga koha e përshtatshme juaja, në një takim që do të bëni, do të përfitoni një takim, një çështje pune, sepse ky takim është takimi më i mirë, do të thosë, pozitiv për të ardhmen tuaj. Çështje shpirtërore lidhet që kanë bënë me dem dhe shigjetar është idealja, kujdes me ujor. Virgjëresha duke se tani kanë mundësin dhe rëndësin të veçantë që do të japin në fushën e karierës, por nuk është vetëm karierë, por është dhe familja. Një problemi vogël mund të ndodhi dhe diçit të dytë në familje, por do të asidhin pikërisht tani. Çështjet shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me dem dhe me bricja për shqitalja, me peshë bëjnë pa kujdes. Peshoret duke se kanë nga tani e tutje, në fakt, peshoret ka nisur një rrugtim të ri rreth biznesit, sepse do keni biznes shtesë ose i diçka të re, sepse sa po e afromi fund vitit, aq më mirë do jenë që shesë peshore, sepse kanë të drejtën e tyre gjëra, që të arrinë në finishin e tyre, sepse kanë përballë shenjën e dashit, kështu që kanë përfitime shumë të mira në fushën ekonomike financiare dhe në zhvillimet e reja që ata kanë. Ana shpirtërore lidhet që kanë bënë me ujor dhe me gafore, bën pa kujdes, me binjak është idealja.
Akrepët duket se janë pak në dilemë për çështje punësh që duan ta marrin në fushën e ndërtimit ose një punë tjetër, por nuk e pëlqen rroga ose nuk e pëlqen sipërmarrja, ajo që kanë në çështje paraje. Unë do të merreni, sepse diçka tjetër po përgatitet, një diçka tjetër po gatuhet. Prandaj, mos e lini pas dore, bini pas dhe të më kujtoni. Në një çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me e gafore dhe demosh idalia, me ujor dhe virgjeresh, bëni pa kujtes. Shqiptarët kanë të drejtën e tyre, duke filluar nga ditë e sotme, në ekonomi, do ketë sa shpenzimet e tepërta, por shpenzime për të mirën e tyre, nuk ka problem që mund të keni diçka për të shqetësuar, por dhe gjërat e tjera janë mjaft mbara në lidhje me takime punë, lidhje me dyshimet që kanë, lidhje me mundësi që ju jepen tani gjithë. Por gjithashtu është një takim i rëndësishëm së veçantë në ekonomi. Megjithatë, çdo gjë është e mundur të ndodhë, çdo gjë mund të realizohet fal maturisë tuaj dhe zgjuarësisë. Kështu që nuk ka thënë për të shqetësuar, por vetëm për të gëzuar në anën ekonomike. Anën e dashurisë me virgjeresh dhe gafuresh idalia, një lidhje e re duket se është me dash. Britësia po duket se tani nisin edhe i betisin gjëra siç duan ata, sepse duke pasur parasysh se një britësiapin gjithmonë nisin gjëra pozitive, nisin një çështje që lidhet me karrierë. Në fushën e karrierës kanë një mundësi shumë mirë tani, sepse është vetë mundësia dhe koha që mund të ndryshojnë, mund të rregullojnë, mund të nisin gjëra të reja në anën ekonomike financiare, lidhje me takimet e punës dhe çështjeve që kanë bën. Por gjithashtu, gjithmonë britësiapët duket se janë në anën më të mirë të qëndë njëherë, një çështje që vërtet tani është momenti juaj të shënjë britësiapit, sepse do të filloni, do rifilloni gjërat nga fillimi për punën tuaj aktuale. Për gjërat që tani gjithmonë britësiapi i nis dhe i betis, por një vëmendje do të bëni në anën shpirtërore, lidhje me peshore apo me dem, sepse këtu është pak sa me spec. Ujorët duke se tani nisin një pun të re, ose hapin e themelje për një biznes të tyre, dhe kjo është i diçka shumë e mirë, sepse jemi në ndikime favorite dhe mundësi të reja që keni të një tutje, do keni të disa gjëra tjera që do të ndikojnë pikërisht në ditën e sotme, dhe një ditë shumë e mirë kjo, një ditë që do të përfitoni në fushën ekonomike financiare, në disa ndryshime të vogla që mund bëhen, po janë ndryshime për të ardhmen tuaj, në fushën e punës ose të ekonomisë. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë bërë me binjak dhe shigjetarë shidalja, kurse me virgjeresh, bëni pa kujdes. Peshqit për ditën e sotme kanë mjaft gjëra për të thënë dhe për të dhënë në lidhje me çështjet që ata do bisedojnë për të ardhmen e tyre në fushën ekonomike, financiare. Është një mundësi shumë e mirë tani, sepse çdo gjë shkon mirë, nuk ka diçka problematike që mund të bëhet mund të bëhet ose si mund të dalin, por i keni të gjitha gjërat në favorin tuaj dhe një mundësi shumë e mirë kjo. Çdo gjë mund të realizoni juve me të drejtën tuaj në ekonomi, sepse të ardhurat janë mjaftueshme për nisjen e një biznesi të ri. Në fushën që ka të bëjë me anën shpirtërore, lidhjet me akrep dhe gafore bëni pa kujdes, kurse me virgjeresh dhe britësia është idealja në këtë aspekt. Ishin këto dy mëshenjat për sa përket ditës së sotme, data 22 nëntor të 2022. Entela. Po Jorgo, falenderoj për parashikimin e yjeve.